Do të jemi me Zotin Akri Qipa, studiues i marrëdhënieve ndërkombëtare. Akri, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ju keni studiuar në një prej fakulteteve më të mira faktikisht, Columbia University në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për marrëdhënie ndërkombëtare. Po. Do doja ndaleshim tek marrëveshja midis ose zotimi do doja ta quaja faktikisht, sepse marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë nuk kishim. Si e pat atë zotim në shtëpinë e mbarë përballë presidentit Donald Trump dhe kabinetit të tij? Në radhë të parë, duhet përshëndetur fakti që ka një vëmendje të Washingtonit për rajonin ton, për Ballkanin, për shkak se çështjet e mbetura akoma pezull, sikurse është dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe mungesa e njohjes së Kosovës nga Serbia, vazhdon të mbetet një nga problematikat kryesore të rajonit. Dhe fakti që në zyrat më të rëndësishme të Washingtonit diskutohet për këtë çështje, është një lajm pozitiv. Një lajm pozitiv është padyshim edhe shfaqja e Kosovës dhe e kryeministrit Hoti në zyrën e presidentit Trump, për shkak se duke sikur kishte një lloj humbje interesi Shtetet Bashkuara pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës për këtë çështje, por tregoi që angazhimi vazhdon të mbetet i madh. Në raport me zotimin, sikur se thatë ju, me një sër angazhimesh të ndërmarra nga presidenti Vučić dhe kryeministri Hoti, duhet parë pikë për pikë për shkak se ka pika që i shërbejnë Kosovës, janë pro qëndrimeve dhe interesave të menjeshme të Kosovës, ka dhe pika të cilat ngrejnë dyshime të mëdha për një sër çështjesh ekonomike dhe jo vetëm në marrëdhënien ndërmjet dy vendeve. Dhe të gjithë zhvillimet që pasua më pas, për shkak se ka edhe çështje të tjera të ndërlidhura, të cilat shkojnë përtej Kosovës dhe Serbisë, ishin interesante për të parë në sensin e gjërë të saj. Mendoj se fakti që nuk ishte një marrëveshje ndërmjet dy vendeve është një pikë shumë e rëndësishme, për shkak se nuk ishte firma të dy zyrtarëve në të njëjtën letër, ishin thjesht angazhime të ndërmarra për tyre, për shkak se edhe Shtetet e Bashkuara nuk ishin firma në ato dokumente. Kështu që e gjithë kjo duhet parë në mënyrë specifike në secilën çështje. E kuptoj. Po, për shembull, le të marrim disa analistë të rajonit që janë njohës të mirë, Joseph Phillips apo edhe të tjerë. Keni lexuar reagimet e tyre sa i përket kësaj marrëveshjeje apo më përpara janë shprehur disi skeptik? Pse janë skeptik këto analist amerikan të rajonit? Ka pasur një skepticizmi për shkak të mënyrës se si ju afrua administrata e presidentit Trump kësaj çështje. Për shkak se ju e dini fare mirë, pati një lloj zhurmëje rreth mundësisë së shkëmbimit të territoreve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe pati dhe një alarmizmi nga politikantët të caktuar brenda sferës shqiptare, të cilët ngritën zërin për mundësitë e këtyre zhvendosjes së popullsive ose shkëmbimit të territoreve. Mjafton të kujtojmë që zoti Kurti, kryeministri i larguar i Kosovës, thiri për thika që i drejtoheshin hartës së Kosovës dhe mundësia që këto thika i drejtoheshin pikërisht në Washington, ngriti një shqetësim shumë të madh për një sër analistësh dhe padyshim dhe ekspertësh të cilët janë marrë me çështjen e Kosovës. U largua ky shqetësim sipas jush? U largua për shkak se sikurse u pa nuk figuroi një qoftë edhe perspektiva e mundësisë së shkëmbimit të territoreve. Po për te ibrit Mitrovica mbetet e ndarë faktikisht. Mitrovica nuk u trajtua fare, por kemi trajtimin e Ujmanit. A do të thotë që Mitrovica mbetet sërish e ndarë dhe çfarë duhet të bëjë Kosova për të marrë nën kontroll Mitrovicën sepse është territori i saj? Kosova gjatë viteve ka dalë humbur nga një sër marrëveshje që ka firmosur me Serbinë. Ka pasur një qëndrim jo konsekuent nga të gjithë faktorët politik në Kosovë dhe ka pasur shfrytëzim të një çështje madhore të interesit kombëtar për efektet politikës së ditës. Dhe këto janë gabimet të cilat i kthehen sot Kosovës, teksa shikojmë që vazhdon të ekzistojë një ndarje e mirëfillt, një lloj segregacioni i kërkuar nga Beogradi dhe nga subjektet politike që kontrollon në veriun e Kosovës. Vazhdojmë të shikojmë përpjekjet e Serbisë për të ngritur çështjen e asociacionit të bashkive, që është një problematikë shumë e madhe dhe që kanë firmosur vetë liderët e Kosovës. Kanë firmosur një pikë e cila është shumë e vagut, kanë firmosur një pikë që e linte në mënyrë evazive këtë çështje dhe sot i kthehet si bumerang klasës politike kosovare, të paktën që janë marrë me trajtimin e asaj çështje. Dhe fakti që edhe në
marveshje në thonjza, në zotimin e ndërmarrë në Washington, ka një sërpikash të cilën mbeten evazive, krijon shqetësime sepse mund ketë një pasoj të këtyre pikave në të ardhmen, mund të kthehen në një lloj bumerangu të ri që mund të shtohen Kosovës dhe duhet patur shumë kujdes nga klesa politike kosovare për këtë. Në krahun tjetër kemi Izraelin, një ndër vendet më të fuqishme në botë, superfuqi kibernetike, por edhe një demokraci në mes të lindjes së mesme. Kosova lidh marrëdhënie diplomatike me Izraelin, pyetja është a na njeh Izraeli si shtet i pavarur tashmë Kosovën ato territori që është dhe sa rëndësi ka lëvizja e ambasadës nga Tel Avivi në Jeruzalem. Çfarë rëndësi e ka? Në anën e Kosovës është një lajm jashtëzakonisht shumë pozitiv, njohja e Kosovës nga Izraeli dhe vendosja e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet dy vendeve. Është një njohje e kërkuar prej kohësh, ka pasur lobim të fuqishëm nga pala kosovare, nëpërmjet kanaleve diplomatike, por jo vetëm, për të arritur këtë njohje. Dhe më shumë se sa vetë fakti që thyen një lloj tabuje, për shkak se Kosova vjen nga 2-3 vitet e fundit nga një fushat shumë agresive e Serbisë për të tërhequr njohjet. Për herë të parë pas kësaj fushate, shohim një njohje të re që i shtohet Kosovës. Dhe është një njohje shumë prestigjioze, për shkak se sigurisht e that, është një demokraci liberale në një territor, në një lagje shumë problematike, sikur është lindja e mesme. Është një shtet aleat shumë i fortë i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe krijohet një bosht perëndimor në këtë sens. Dhe së fundmi është lajm shumë i rëndësishëm për shkak se hedh poshtë një nga pretendimet kryesore që ngre pala serbe në lidhje me Kosovën, që shpallja e pavarësisë së Kosovës, e cila ishte koordinuar me perëndimin, është në vetvete një veprim unilateral dhe që ngre pretendime se mund të përdoret si precedent për shpallje të ardhshme të pavarësisë nga territoret të cilat kanë pretendime secesioniste. Fakti që Izraeli, një shtet që ka një konflikt shumë vjeçar dhe shumë problematik me palestinezët, pikërisht për faktin nëse krijohet apo jo një shtet palestinez, fakti që Izraeli e merr përsipër tani Kosovën, përtej rreziqeve të pretenduara për një lloj precedenti, është një lajm shumë pozitiv për Kosovën, sepse tashmë mund ta përdorë si kartë teksa i afrohet të gjitha vendeve të cilat refuzojnë ta njohin Kosovën. Mund ta përdorë si kartë teksa i afrohet Greqisë, Çipros, Spanjës për faktin që ja ku është shembulli një shteti që ka shqetësime të tilla sikurse ju, por nuk e shikon si një lloj precedenti. Por dhe kjo i shtohet padyshim vendimit të gjykatës së drejtësisë, gjykatës ndërkombëtare drejtësisë, e cila e përshkruajti si një rast sui generis dhe të pangjashëm. E kuptoj. Po reagimet nga Tirana zyrtare, si i keni parë për këtë marrëveshje në Washington? Mendoj se Tirana në shumicën e saj pati një reagim provincial. Mendoj në që kuptimi provincial? Mendoj se u fokusuan në hatërmbetje të specifike, liderët politik në Tiranë u fokusuan tek fakti pse kishte patur pretendime për një tradhti ose mbështetje të planit të ndarjes së Kosovës dhe fakti se tashmë u arrit një lloj shpagimi, pati pretendime të tjera se një lloj megalomanie se u arrit një marrëveshje kaq pozitive sa tashmë portet e Shqipërisë janë më të rëndësishmet në Ballkan, një lloj megalomanie pa justifikuar, dhe shumë pak u fokusuan tek çështjet kryesore, shumë pak u fokusuan të shikonin se si ndryshon roli i Kosovës në raport me Serbinë dhe në raport me gjithë rajonin pas këtyre zotimeve të ndërmarra. Nuk u fokusuan as pak në zhvillimet ekonomike që pritet të vijnë nga kjo, për shkak se një pjesë e madhe e zotimeve ekonomike të ndërmarra nga Kosova dhe Serbia prekin dhe Shqipërinë. Dhe pati shumë pak interes për këtë çështje. Dhe pastaj pati edhe një mungesë interesi për të parë në mënyrë të detajuar disa nga pikat problematike që mund të ngrihen nga zotimet të ndërmarra. E qartë, por Europa duket disi e ftohtë faktikisht, institucionalisht, Komisioni Europian apo institucionet ndryshme, pse ka qeftot Brukseli për këtë zotim në Washington? Brukseli e pa me një skepticizmi të gjithë procesin, për shkak se duke qenë se po ndërmer dialogun e ndërmjetësuar nga zoti Lajçak në Bruksel, e pa si një rivaliteti, si një kashkëllëku që i bën në Shtetet e Bashkuara BE-s, duke parë me një parëndësie dhe duke parë si të paaftë për ta çuar eventualisht në fund dialogun. Gjatë muajve të fundit ndryshoi pak ky perceptim për shkak se u pas zotimi i zotit Grenell që do marrëdhënë
që gjithë ky procesi në Washington do fokusohej tek elementet ekonomik dhe jo tek elementet politik, duke i lënë akoma atë vellon e faktorit të rëndësishëm PS në dialog, por mendoj se BE-ja nuk duhet thjesht kënaqet me një rol honorific, po duhet të tregoj që ka aftësim për të arritur rezultate, për të sjellur palët, për të ulur palët në tavolin, për të rënë dakord dhe eventualisht për ta zgjidhur çështjen, pasi aty është gjë më e rëndësishme. Nëse do vazhdojmë të burokratët europian e tipit të zotit Lajçak, nëse vazhdojnë ta shikojnë dialogun Kosovë-Serbi thjesht si një punë të radhës, atëherë mendoj se kjo dëmton jashtëzakonisht shumë Kosovën dhe Serbinë, dëmton rajonin dhe i bën pak nder Europës në vetvete. Ja kuptoj. Po duket sikur Serbia me anë të Kosovës po shkon në Washington. Ka pasur komente të ndryshme nga mediat serbe për një gjë. Opozita serbe shprehet e mblefosur, e inatosur, sepse thot tani u prishëm me Kinën, u prishëm me Rusinë, kemi probleme shumë të mëdha. A ka cilat janë përfitimet dhe cilat janë të njëjtën kohë humbjet që ka Serbia nga kjo marrëveshje? Mendoj se gjëja më negative që mund të shikohet për faktorin shqiptar është fakti që Serbia shihet tashmë si një partnere e mirëfillt në Ballkan për Perëndimin dhe për Shtetet e Bashkuara. Nuk shihet më Serbia si delja e zezë e rajonit, që vetëm dy dekada më parë për pak shkaktoi një gjenocid të ri në zemër të Europës. Nuk shihet më zoti Vučić si ish-ministri i Miloševićit, por shihet tashmë si një partner i besueshëm i Perëndimit, me cilin ulesh në tryezë, bisedon dhe arrin dhe marrëveshje të cilat prekin dhe sektor nevralgjik si ekonomia. Dhe në këtë sens është një zhvillim i cili nuk varet në vetvete nga Kosova, nuk mund të kishte bërë, më pak gjë mund të kishte bërë Kosova për të ndaluar një proces të tillë, kur rajoni Ballkanit shikohet si një arenë për sfidën e fuqive të mëdha, Shtetet e Bashkuara, Kinës, Rusisë. Pra është një zhvillim natyral në një farë mënyre, por që duhet parë me skepticizëm nga faktori shqiptar për këtë arsye. Problemi është se tek pikat e negocimit, tek mënyra se si e shtroi Kosova qasjen ndaj negocimit në Washington, pati një lloj mendje lehtësie në disa nga çështjet dhe më bëri shumë skeptik fakti që pjesë e zotimit e të njëjtës letër, një nga pikat e firmosur si nga zoti Vučić, si nga kryeministri Hoti, kishte të bënte me krijimin e një zyre të për investimet që do të hapet në Beograd. Pikërisht, po, një zyrë të korporatës së financimit të zhvillimit ndërkombëtar dhe vetëm dy ditë më parë ishte zoti Adam Boller, është CEO-ja i korporatës që kishte paralajmëruar një udhtim në Beograd me një delegacion nivelit të lartë për të nisur, për të vënë në veprim pikat e arritura ekonomike. Dhe çështja që shtrohet është pse po kalon ky, pse zhvillimi i këtyre pikave ekonomike, zhvillimi ekonomik që për cilin palët rënë dakord, duhet kalojnë nga Beogradi, pse nuk ka një zyrë homologe në Prishtinë, pse nuk ka një lloj reciprociteti në mënyrën se si do zhvillohen këto projekte. Dhe më bën të dyshoj pak, për shkak se ka dhe një lloj mungesë transparencë nga delegacioni kosovar që ishte i pranishëm në Washington, dhe ka dhe një lloj mosinteresimi nga faktori politik në Kosovë, për shkak se nuk e ka trajtuar njëri këtë çështje dhe personalisht mendoj se është diçka që duhet të ketë shumë kujdes dhe të shikojmë pse arrit në të përfundim, ku do ketë një zyrë në Beograd dhe jo një në Kosovë. Kina për shembull dërgon investime në Beograd. Rusia dërgon armë. Tashmë kjo që ju that, kemi një zyrë planifikimi për financimet që do të bëhen. Kemi Turqinë, e cila dërgon investime në Beograd, janë rreth 4 apo 5 miliard dollar në vitet e fundit. Po shqiptarët në Prishtinë apo në Tiranë, çfarë kanë marrë dhe pse nuk po marrin dhe shqiptarët investime kaq të mëdha dhe të fuqishme? Mangësia jon apo jemi jashtë vëmendjes së këtyre fuqive? Mendoj se është mangësia jon, është mënyra se si është ngritur dhe qasja që ka pasur delegacionet shqiptare të ndryshme, jo vetëm të Kosovës, po edhe të vetë Shqipërisë, qoftë në konferencat me donatorë ndërkombëtar, qoftë në konferencat organizuar me Bashkimin Evropian për Ballkanin Perëndimor dhe qoftë në të gjitha takimet për procesin e Berlinit, ka një lloj mungese serioziteti dhe një lloj mungese negocimi për të ngritur, për të paraqitur projekte të cilat zhvillojnë Ballkanin, zhvillojnë vendet specifike dhe i shërbejnë edhe agjendës së konektivitetit që promovon BE-ja. E njëjta gjë
të njëjtën gjë shikoj edhe në qasjen në këtë çështje teksa qëndërzohet implementimi i projekteve ekonomike në Beograd, i jepet Beogradit një rol primar në sëndërtimin dhe në zhvillimin e të gjitha këtyre çështjeve, dhe ndërkohë mbetet sinehije Kosova, mbetet sinehije Prishtina dhe kjo gjë nëse shikohet në një sens më të gjerë, padyshim që vlen dhe për Shqipërinë, vlen dhe për të gjithë faktorin shqiptar në Ballkan. Më lejo të bëj një ndërhyrje të shkurtër. A mund të themi për shembull që Bashkimi Evropian thot, dëgjoj, ju jeni një pellg i vogël, keni diku tek 20 milion banor, krijoni një treg tuaj një herë, pastaj do të integroheni në Bashkimin Evropian. Dhe te ky treg, te ky pellg i vogël që po ndërtohet, duket sikur Beogradi apo Serbia është sërish ajo që ka kartën më të fuqishme, pra ka investimet më të fuqishme, ka prodhimtarin më të fuqishme etj. Etj. Si duhet veprojmë në një rast të tillë? Dhe a ekziston, a mund të ekzistojë një paralele e tillë? Mendoj se duhet bërë një ndarje ndërmjet një projekti që mund krijohet për një treg të përbashkët ballkanik, dhe sikurse duke ngjasat që është në premisën e ashtu quajturit mini Schengen, Schengen ballkanik, dhe ndaj investimit që ka bërë gjithmonë komuniteti ndërkombëtar, BE-ja kryesisht në sensin ekonomik, për shkak se fondet kanë qenë pranishme, është edhe gjë nëse nuk janë ditur të merren nga Shqipëria, të bëhet një lloj planifikimi afatgjatë në sensin ekonomik dhe me projekte specifike për të aplikuar. Është një tjetër gjë nëse janë marrë dhe janë keq përdorur për arsye të ndryshme, duke përfshirë edhe korrupsionin padyshim, por duke përfshirë edhe mungesën e një strategji afatgjatë të zhvillimit ekonomik të vendit. Njëta gjë mund të thuhet edhe për Kosovën dhe fakti që Serbia ka qenë më e afta në tërheqjen e këtyre investimeve, për shkak se ka bërë një lojë me shumë porta, duhet thënë që ka tërhequr investimet nga BE-ja, ka tërhequr investimet nga Kina, ka tërhequr investimet në fushën e mbrojtjes nga Rusia. I tërheq sepse është e aftë apo i tërheq sepse është e përkëdhelur? Mendoj se është e aftë. Në këtë sens është e aftë. A nuk duket se edhe po e përkëdhelim pak? Ka një iluzioni besoj për rolin e Serbisë, për shkak se presidenti Vučić ka arritur ta portretizojë veten si shumë të aftë për të treguar qoftë BE-s që po orienton vendin drejt Bashkimit Evropian, qoftë me Rusinë për treguar që mban fort aleancën serbo-ruse. Është një aftësi e politikës serbe që ka ridizenjuar veten në këto 20 vite dhe e paraqet veten në një sens gati kozmopolit, progresiv, te përperëndimor në disa fusha, por pa haruar këto. Ndërkohë që para 2 vjetësh në The Economist na tha që do të krijojë sërish ish Jugosllavinë, vet presidenti Vučić. Mendoj se pretendimet si ish Jugosllavia janë pak të egzageruara. Mendoj se nuk ka vend për të pasur frika të tilla. Qofse krijohet një treg i përbashkët, është çështja se kush do jetë, cili do mbaj rolin kryesor në këtë treg, kush do shfrytëzojë më mirë këtë treg. Dhe shqetësimi është që Serbia ka një lloj avantazhi ekonomik për shkak të industrive të zhvilluara, për shkak të madhësisë së tregut në raport me vendet e tjera. Por nëse krijohet një barierë, një lloj kompeticioni benin brenda rajonit ndërmjet faktorit shqiptar, duke përfshirë edhe Kosovën, Shqipërinë, Kosovën, edhe Maqedoninë e Veriut, përballë Serbisë, mendoj se mund të mbahet jo vetëm në kontroll, por mund të jetë shumë produktiv për ne. A janë gjasat që të krijohet kjo treshe? Kemi edhe tre ministrat jashtëm faktikisht në Maqedoninë e Veriut, kemi ministrin e jashtëm në Shqipëri dhe ministrin e jashtëm shqiptar në Kosovë. Kjo treshe është e mundur që të krijohet për të bërë një treg kompetitiv konkurues? Mendoj se po, mendoj se premisat ekzistojnë, duhet një ulë arpamësie. Po projekt shihni? Sepse premisat gjithmonë kanë ekzistuar. Premisat janë që edhe ne të bëhemi vendi më i fuqishëm botë, po. Fakti që ka një mbështetje të mini Schengenit nga faktori perëndimor, duke u e treguar në mënyrë më njëhershme dhe nga Washingtoni këtë javën që shkoi, tregon që nuk janë vetëm premisa, po ekzistojnë dhe konturet dhe mbështetja financiare për ta zhvilluar këtë. Mendoj se duhet tregohet një lloj aftësie e Shqipërisë dhe Kosovës për ta realizuar këtë projekt në mënyrën më të favorshme të mundshme për ne. Për shkak se nuk ja vlen që të kesh një qëndrim thjesht destruktiv, që jo është një ide duke folur për fantazmat e ish Jugosllavisë. E drejtë, zoti Çipa, ju e dini shumë mirë që kjo lloj teze është rikthyer gjithnjë ka vite të tëra që rikthehet. Kosova tashmë është e pavarur, ka që nga viti 2008. Shqipëria është e pavarur dhe tashmë është demokratike që nga viti 90.
Çfarë i ka penguar palët që të shtrinë edhe më tej bashkëpunimin midis tyre, që t'i paraprinë këtyre gjërave? Pra, subjektet politike apo politikanët e lartë e din pak a shumë se çfarë lëviz, ose Amerika apo fuqit mëdha kanë projekte të tyre disa vjeçare dhe mjaft që në një tavolinë të dish të pyesësh që të marrësh përgjigjen e durë. Çfarë i ka penguar shqiptarët që të lidhin bashkëpunim më të frytshëm me njëri tjetrin? Është një nga paradokset më të mëdha fakti që Shqipëria dhe Kosova kanë pasur marrëdhënie të shumë problematike në disa sfera, duke përfshirë dhe mbi gjitha çështjet ekonomike. Mundësia ka qenë për të ndërtuar këto raporte që ju thoni, padyshim, ka pasur problematika për shkak se politika si në Kosovë, si në Shqipëri ka tendencë të personalizohet dhe liderët politik shpeshherë shikojnë dhe krijojnë dhe koalicione andaj dhe këtej kufirit me njëri tjetrin për interesat të ditës. Dhe këto padyshim kanë penguar një sër zhvillimesh pozitive. Duhet parë dhe një lloj qasje destruktive e disa elementeve të biznesit të cilat krijojnë si në Kosovë, si në Shqipëri krijojnë tregje gati oligarkike dhe kanë frikë se një hapje kompeticionit i cënon interesat e tyre të menjëhershme ekonomike. Pra ka dhe një element ekonomik, një lloj pengese ekonomike nga përfaqësues të biznesit në këtë sens. Fakti që ka pasur dhe një lloj hezitimi dikur nuk ekziston më, besoj, për afrim të Shqipërisë me Kosovës nga europianët me spektrin e tashtu quajtur Shqipërisë së Madhe. Nuk ekziston më kjo gjë dhe prandaj mendoj se tashmë është momenti Vija në hartë, nuk besoj se ka ndonjë lloj rëndësie shumë të madhe, mjaft që të lidhesh me njëri tjetrin dhe të kesh lidhje ekonomike etj etj. Do të ndalesha në një pyetje të fundit. Ka patur një reagim të fortë nga kryeministri, ish kryeministri Kurti, i cili shkroi dhe tha këto zotime nuk do t'i quaj, po e them në mënyrë të thjeshtë, nuk do t'i quaj nëse un vi në qeveri, sepse janë nga një kryeministri legjitim etj etj. I menjëhershëm ishte reagimi i dërguarit special amerikan, Richard Grenell, i cili shkroi dhe tha, në qoftë se mund të ketë një anti-amerikan, mund të jeni të sigur që ai është Albin Kurti. Një akuzë shumë e fortë nga një zyrtar shumë i lartë amerikan. Si e shihni? Mendoj se gabojnë në këtë rast, gabojnë të dy aktorët. Mendoj se zoti Grenell ishte jashtëzakonisht shumë i nxituar, shumë i egzageruar në atë që tha për të akuzuar një politikan të lartë, kryetari i partisë më të madhe në Kosovë, zotin Kurti, si anti-amerikan, dhe aq më shumë pa qenë ky i fundit, pa shfaqur tendenca të një politike anti-amerikane. Ka pasur skepticizmat e tij, të cilat i ka shprehur, mund gjykojmë nëse janë të sakta ose të gabuara, por nuk ka pasur asnjë lloj anti-amerikanizmi të mirëfillt që të mund të akuzoj. Por nga ana tjetër mendoj se gabon edhe zoti Kurti me atë që thotë, për shkak se krijon sensin e një shteti fëminor, që ose dikush që pretendohet të jetë kryeministri i Kosovës së shpejti, aq më shumë që është dhe ish kryeministër, të thotë që unë nuk do marrë përsipër të respektoj marrëveshjet e arritura, zotimet e arritura nga paraardhësim, për shkak se konsiderati jo legjitim. Vënë në dyshim faktin se sa i aftë është Kosova të ruaj shtetësinë e saj, të ruaj përgjegjësinë shtetërore. Dhe mendoj se është jashtëzakonisht shumë e gabuar që të tashtrosh çështjen në këtë prizëm. Ai mund të merret specifikisht me pikat të cilat i shikon si problematike për t'i rinegociuar në të ardhmen ose për t'i zhvilluar në një mënyrë ndryshe, po të minosh procesin aq më shumë kur zoti Hoti shkon në Washington në praninë e presidentit Trump, kur shkon në Europë takon sekretarin e përgjithshëm të NATO, zotin Stoltenberg, duke folur për perspektivën e Kosovës në NATO. Nuk mund ta delegjitimosh të gjithë shtetin duke pretenduar se fare mirë mund të vish nesër dhe të mos të respektosh asnjë lloj përgjegjësie të ndërmarrë ndaj komunitetit. Siç e thash edhe në fillim, ju keni studiuar në Columbia University dhe shumë prej këtyre analizave që ne i lexojmë ëndje ju kanë dhënë mësim. Çdo të thotë të jesh anti-amerikan për një shqiptar, sepse duket sikur po përdoret shpesh, shumë dhe po duket sikur po shkon drejt eufemizmit. Çdo të thotë. Është një nga përdorimet më inflacioniste të fjalës anti-amerikan, për shkak se shqiptarët janë historikisht shumë pro-amerikan, kanë qëndrime të orientuara ndaj Perëndimit dhe ndaj Shteteve të Bashkuara në mënyrën më specifike, për kondita historike, për faktin që ka pasur një angazhim të gjithëhershëm të Shteteve të Bashkuara për mbrojtjen e shtetit shqiptar, për mbrojtjen e çështjes shqiptare, duke përfshirë Kosovën, dhe fakti që ekzistojnë sot akuzat të tilla të shtuara janë
problematike, sepse tregoj një lloj qasjeje jo të mirë menduar të situatës, sepse ti mund të jesh fare mirë në kundërshtim me një politikë të caktuar që mund të promovohet nga Shtetet Bashkuara, por nuk mund të hedhësh fjalën anti-amerikane në mënyrë kaq të gjerë në mbi gjitha kurse, sikurse thash është një popullsi shumë pro-amerikane. Ajo kur jetoje në Amerikë, ishe i lirë ti të kritikoje politikat e qeverisë amerikane? Patyshim. Të falenderoj dhe të përshëndes dhe faleminderit që ishe në studio. Faleminderit për ftesën dhe një.